Avancimi i dialogut me Serbin është në interes të Kosovës. Kështu pretendojnë analistët në Kosovë teksa pritet që frerët e politikës së jashtme të BE-s të marrë Estonezia Kaja Kallas. Ekspertët mendojnë se qasja saj mund të jetë më e ashpër se sa e Borrell, lidhur me detyrimet që duan përmbushur. E megjithatë, presin që ajo të jetë më e besueshme si negociatore e dialogut. Realisht dialogu është i bllokuar, është i ngrirë, edhe do të vëjten shumë energji që të rikthehet në binart e normalitetit, sepse mungon vullneti nga dy liderët kryesorë, nga kryeministri Kurti dhe nga presidenti Vučić, që të shkohet përpara. Pra nuk ka ndonjë ide, nuk ka ndonjë vlerësim që ecuria e dialogut do të sjellë dobi atyre, prandaj edhe që të dy liderët kanë vendosur që me arsyetime të ndryshme të mos shkojnë përpara, të mos investojnë në dialog. Kurse për sa i përket ridimensionimit të dialogut dhe një fuqizimi të shpejtë të veprimeve dhe rolit të administratës sërë amerikane, Muhaxhiri vlerëson se pa një lëvizje të fuqishme amerikane, nuk mund të ketë ndonjë ecje përpara, pasi shtetet e BE-s nuk kanë mekanizma imponues. Pa ndërhyrjen e fuqishme amerikane nuk mund të ketë ndonjë lëvizje kuptim plotë, sepse është evidente që shtetet e Evropës nuk janë të fuqishme vetë, po ashtu edhe BE-a si një institucion i përbashkët, pra nuk kanë fuqi imponuese. Mungesa e rezultatit në dialog ka paralizuar procesin e njohjeve, ndërsa kanë kaluar pothuajse 4 vite që prej njohjes së fundit nga shteti i Izraelit.